Kam një pyetje. Ndjeni ke qartje që kandidatët cilët e deklaruan që janë që nga themelimi i Partisë Demokratike do duhet që në këto zgjedhje të regjistrohen ndoshta me logon e Lëvizjes Socialiste për Integrim, qoftë edhe si teknikalitet? Ky është një revolucion, nuk regjistrohen me logon, me as logo e ETV, se është logo koalicioni dhe mund të informoj ju, koalicioni do të quhet koalicioni Shtëpia e Lirisë. Shtëpia e Lirisë do ketë logon e vetë. Gjë e cila është normale në çdo koalicion, logoja nuk është më e partisë, por është e koalicionit.